Përshëndetje të dashur miq të televizionit Alsat, ja të ritakohemi sërish me emisionin Redaksia si çdo të shtunë. Sot në fakt do të flasim për një temë që besoj të gjithë e kemi për zemër, do të flasim për ditën e alfabetit 22 nëntorin, se si e festojmë në fakt ditën e alfabetit, por gjithashtu do të përmendim edhe pak edhe historikun se si ka ardhur deri tek unifikimi i alfabetit. Për të biseduar për këtë temë, unë kam kënaqësi dhe nderin në fakt që ta ndaj dhe studion së bashku me kolegët e mi, Xhemazie Rizvanin dhe Emra Bilalli, të cilët janë edhe në fakt Xhemazia është ish punonjëse në arsim, ndërsa Emra është aktual punonjës në arsim, personat të cilat kanë dhënë kontribut dhe japin kontribut në mënyra të ndryshme për sa i përket edhe për çështjeve kombëtare, çështjeve të gjuhës, çështjes së alfabetit dhe prandaj unë kam kënaqësi në fakt që ta ndaj sot emisionin me to. Ju them përshëndetje, mirë se erdhët, ju jeni në studion tuaj, por me të vërtet i kam, dhe më thonë, fjalet reale nga zemra, sepse më vjen shumë, jam shumë mirë, dhe më thonë, jam me shumë kënaqësi po endaj këtë temë, sepse e di që do sjellim edhe për shikuesit diskutim mjaft interesant. Kështu që faleminderit që erdhët në redaksin. Është gjithmonë kënaqësi të jemi pra në këtë bashkëbisedim dhe ku më mirë se ju ashtu siç na prezantuat në këtë emision. Faleminderit shumë. Po. Çka do flasim tani? Do flasim për 22 nëntorin. 22 nëntorin, po. Unë dua të fillojmë pak me atë se si festohet 22 nëntori ditëve të sotme ose si është festuar edhe pak më herët mbase mund të flasim. Kush t'ja filloje? Xhemi. Hajde pak pizza t'ja filloj. Po, se është një ditë mjaft e rëndësishme dhe besoj do t'i japim rëndësinë e duhur edhe për të festuar sigurisht. Po e marrë fjallën atër unë, me që dakord, si festojt festa 22 nëntorit, zakonisht unë besoj se çdo shqiptar, pra i cili flet gjuhën, shqipe, ndjehet shqiptar, do mos doshmërisht, pra në vetë vetën e ti hëndjen pra për të festuar këtë datë kashtë të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar, që mendoj se është një nga ngjarjet më të rëndësishme, më me pesh në historinë tonë, e cila edhe pra përcakton të themi identitetin tonë kombëtar. Dita e alfabetit gjuhës shqipe nuk ne jep të kuptojmë që vetëm kemi një ditë të alfabetit, por ajo ne jep të kuptojmë që historia e jonë është e, të themi, është e shtruar me shkronja në histori, brenda për brenda historisë, dhe si festohet, unë përderisa edhe jam pra punonjës i arsimit, ne në çdo vit mundohemi që të bëjmë pra aktivitete inovative për t'i shënuar, të themi, këto data, me që ndodhemi edhe në muajin e nëntorit, është festa e 22 nëntorit edhe festa e 28 nëntorit, duke realizuar emisione, programe nga më të ndryshmet, pra me zakonisht me nxënësit që në traditën e shkollës tonë gjithmonë bëhen aktivitete pra që i kushtohen festave kombëtare. Dhe jo vetëm këtu, nuk duhet përjashtuar pra edhe natyrisht rilindasit shqiptar të cilët kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm pra për ta realizuar idealin e tyre kombëtare, ato ishin pra për ta formuar ose më mirë them për ta përpiluar alfabetin e gjuhës shqipe. Por ne e dim që në të kaluarën shqiptarët kanë përjetuar të themi momente nga më të trishtat dhe bota ndoshta pak ka dëgjuar për tragjedinë shqiptare dhe me sakrifica të jashtëzakonshme, por ajo që është me rëndësi që rilindasit tanë ja dolën dhe arritën që të përpilojnë edhe alfabetin e gjuhës shqipe. Kemi përdorur alfabetin të themi grek, kemi përdorur alfabetin arab dhe këtu nuk është se rilindasit kanë qenë gjithmonë të vetëdijshëm për këtë gjë dhe pikërisht punimet kanë filluar më 14 nëntor deri më 22 nëntor, pikërisht ditën kur është bërë të themi shpallja e alfabetit të gjuhës shqipe.
jemi koshient, jemi të vetëdijshëm që alfabeti i gjuhës shqipe është krijuar me sistem latin, por me nevojat fonetiko-fonologjike të gjuhës shqipe. Dhe kjo natyrisht që të themi në këtë aspekt një historik paksa i shkurt, megjithse edhe në shkollë fillore, edhe në ta mesme përsëriten gjërat pra për të mësuar datat të cilat kanë të bëjnë me historinë e shqiptarëve, me identitetin shqiptar, me shtet formimin shqiptar, sepse vetëm pas vitit 1908, kur edhe u themelua, të themi, alfabeti i gjuhës shqipe, 4 vite më pas, që i bie të jetë festa e 28 nëntorit, që në vitin 1912 u bë edhe themelimi i shtetit shqiptar. Kjo është, do me thënë ajo, një ndërlidhje shumë e madhe dhe pa dyshim që ngelet në detyrimin tonë që ne të festojmë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe jo vetëm të festojmë, por edhe të mësojmë brezat e ardhshëm, brezat e rinj, që të din peshën, të din rëndësinë, të din vlerën e shkronjave, të din vlerën e leximit, e shkrimit, sepse ato janë formuar edhe janë krijuar në një sakrificë të jashtëzakonshme. Gjemi. Kur jemi të alfabeti, emra pak përmendi historikun, do me thëmë pak a shumë të alfabetit, edhe pse ka shumë histori, sepse shqiptarët për të marrë vesh, u duhen ditë të tëra, dhe kjo ka qenë një nga arsyet pse ka zgjatur Kongresi i Manastirit, sigurisht ka pas shumë përplasje idesh, mendimesh të ndryshme, i përmendi alfabetet të cilat kanë qenë të propozuara, edhe ne mund të themi që jemi me fat që për bazë është marrë alfabeti latin, sepse futemi të ato gjuhë të cilat kanë lehtësi në të shkruar. Por shumë për ta kuptuar këtë që po them, ne do ta kishim të vështirë të përdornim telefonat celular, kompjuterët, nëse nuk do ishin me bazë latine. Dhe me thënë, qka bënd i qka të mirë shqiptarët, që vendosën që të për bazë të merin pra alfabetin latin edhe ne kanë lehtësuar komunikimin sot e kësaj dite. Me që gjuhët dominante në botë, si që janë anglishtja, frëngjishtja, shumë gjuhë tjera, shkruhen me të njëjtin alfabet, dhe kjo është një lehtësim për ne shqiptarët. Ajo se si e festojmë dhe sa e festojmë, ngelet mrenda klasave dhe ngelet mrenda oborëve shkollore dhe disa institucioneve. Për shembull, po të marrim Maqedoninë, ne pakës më shumë e ndjejmë këtë ditë për shkakun se atëherë vilajeti, po tash manastiri që njëhet si Bitola e sotme, përket në kufit në cilët ne jetojmë, ose kanë ngelur jashta kufive shtetërorë të shtetit tam, po kjo nuk do të thotë që duhet të ngelet edhe pa kujdes, si që zakonisht ngelet shtëpia alfabetit sa herë që vjen 22 nëntori. Gazetari në Avniu ka shkuar 2 vite, vjetë dhe si vjetë. Ne kemi disa pamjet të cilat fitimin a i ka përcjellur për të ilustruar këte që po themi, regjia nëse mund të nëndimoj. Edhe ajo që mund të shohim është se kjo shtëpi nuk ka pasur gjithash kujdesin e merituar, dhe me thënë. Kjo për shumë arsye, e para sepse nuk dim të qmojmë se qëfar rëndësie ka alfabeti. Për mua alfabeti ose germat, shkronjat, janë zanafila e mendimit. Në qofë se ne nuk do t'i kishim ato shkronja, ne nuk do kishim mundur t'i artikulojmë ide tona për t'i lidur në fjalë dhe më pas në fjali e këshu në ide në mendim në përgjithësi. Dhe me thënë, është shumë e rëndësishme si datë, edhe për shkak të përpjekjeve të shumëta që kanë dhënë rilindasit, si që përmendi emra. Dhe kur jemi të rilindasit, unë në klasën time, me nxënësit rilindasit i kam pas në balë, sepse i qmoj shumë, ata burat të cilët kam bërë përpjekje të më dha që ne të jemi këto që jemi, duke ruajtur simbolet identitare tonat, edhe duke bërë përpjekje të mëdha për shtetë formim, duke bërë përpjekje të mëdha për shkrim, për unitet komptare dhe për frim komptare. Me thënë, krejt që ka kemi, kemi falë atyre burave. Pra ndaj, kur bëjnë krahasime me njërzit e sotëm, rilindas, kur e quaj ndikë, pakës, mos të temi iritohem, por më vjenë si kur i ofendojmë ata burat të cilët kam bërë gjithat punë për komp. Unë do kisha dashur vërtej që njërzit t'i kenë si frimozim, si model. Si model të sjelljes, të mendimit edhe të sakrificës, do thoja, sepse thash nuk ka qene letë të vendoset për një alfabet, kur janë propozuar disa, ai grek, ai me shkronja arabe,
dhe në fund është dasht që të meret një vendim. Shtoj këtu edhe faktin që ne kemi shembuj që ka pasur edhe alfabete të personale, dhe me thënë dikush që ka shpik një alfabet të vetin me cilin ka shkruar, edhe kjo ka qenë diçka shumë e bukur. Për shembull e kemi dhaskal Todrin, i cili edhe vdiq për shkak të u sakrifikua për shkak të atyre shkronjave. Me që jemi te 22 nëntori, un mundet për shembull mësuesit, nëse nuk kanë në plan të bëjnë diçka me nxënësit, të shohin filmin Udha e Shkronjave, edhe për të kuptuar sakrificën e këtij njeriu, edhe për të kuptuar se deri ku janë në gjendje të shkojnë disa njerëz për hir të dashurisë. Komtarizmës edhe sa e rëndësishme është. Shumë e vërtet në fakt, sepse unë e pajtohem me atë që e the, domethënë se sa e rëndësishme është kjo ditë dhe sa e rëndësishëm është edhe alfabeti, për shkak se mbase kemi rrezikuar ndoshta 116 vjet më parë, duke qenë se 116 vjet po i bën edhe alfabeti ynë, kemi rrezikuar mbase edhe asimilimin e gjuhës nëse nuk do të kishim një alfabet të unifikuar. Kështu që shkronjat në fakt, gjermat që the ti, janë një gur themelimi për gjuhën. Dhe më thanë ngurë themelues për një gjuhë, ndërsa gjuha është sigurisht zemra e një kombi, kështu që besoj me unifikimin e alfabetit, ne e kemi heqë atë rrezikun për të asimiluar ndoshta gjuhën me gjuhët e huaja, gjuhën tonë me gjuhët e huaja. Është vërtet se tendencat kanë qenë, se cili ka shkruar me një alfabet vetim, që dhe më thënë, ka mund tjetaj me shkronja arabe, ka mund tjetë me shkronja greke, kanë qenë vetëm shkrime paka shumë fetare, nuk kanë qenë shkrime jashta letrare. E disë shtyp shkronja e parë në Shqipëri, që ka qenë, ka shtypur materialet të cilat kanë qenë fetare, në Shkodër ka qenë, tipografia e zonjës së papërlyeshme, por aty ka botuar dhe fishta pastaj dhe mjeda dhe shkrimtare tjerë, të cilët kanë pasur dhe atë aspektin kombëtar, themi, jashtë afetar dhe që ka qenë letrar. Kështu që thash, janë burra të cilët mund të merren shembull edhe që duhet gjithmonë të vlerësojnë, duke qenë edhe etër, edhe në petkun fetar, kanë bërë diçka më shumë, kanë dalë jashtë petkut fetar, do me thënë. Dhe kjo do t'jetë shembul për aktualitetin tonë, kur provojnë të, si me thënë, të manipulojnë me atë petkun fetar ose me fetë. Ne jemi fatmirësish nga ta kombe që bashketojnë me fetë dhe duhet në ndihemi të privilegjuar. Edhe të rilindasit duhet të kthehemi edhe për këtë aspekt, për të parë se mund të bësh diçka më shumë se sa vetaj roli që ti ke si prift, si atë. Pra, të ndajmë fejnë me kombin, sigurisht. Këtu është edhe një detaj shumë i rëndësishëm, kur flasim pra për unifikimin e alfabetit e gjuhës Shqipra, jena jep të kuptojmë që është një vull identitare për kombin shqiptar, sepse nëse ndalimi, përcaktojmë e të flasim vetëm për 22 nëntorin si datë kur është bëthë themelimi ose unifikimi i alfabetit e gjuhës Shqipe, ne dim që gjuhë Shqipe është një gjuhë shumë e lashtë për brenda historisë, duke u bazuar pra në dokument e para të shkruarat gjuhës Shqipe, formula e pagëzimit, fjallori i Arnold von Harfit edhe Ungjulli i Pashkëve, dhe vetëm pra kemi edhe librin e Mesharit të Gjumbozukut, viti 1555-ën, dhe dokumente të vjetra e paraprakisht edhe përbrenda historisë, por në iden e rilindasve, në idealin, aspiratën e madhe që kishin pra për të bë unifikimin e alfabetit të gjuhës Shqipe, për të dëshmuar pra para e gjithë botës se shqiptarët historikisht kanë qënë me, të themi, me pasurin e tyre identitare, kombotare, dhe ne për këtë nuk kemi një më dyshje në identitetin tonë kombotarë, si që kanë popojt e tjerë, pra ka ndodhur që të kenë më dyshje në alfabetin e tyre, në flamurin e tyre, në gjuhën e tyre. Shqiptarët këtë gjë nuk e kanë, sepse këtu është edhe një fakt të jetë shumë i rëndësishëm, sepse rilindasit tanë, pra fishta, noli, të gjitha kanë shërbyer pra në përvendet të ndryshme të botës, dhe kjo është një letër njoftim shumë i mirë, pra e kemi fishtën i cili ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm, e kemi nolin që ka shërbyer pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Boston, ku edhe ka bë të themi themelimin ose hapjen e autoqefalisë shqiptare, dhe jo vetëm, e kemi edhe Konicën i cili ka shërbyer me revistën Albania në Paris, pra familjen Frashëriote që ka shërbyer gjithashtu në Stambole, të gjithë rilindasit me një fjalë
gjithë secili në formën e vet, në mënyrën e vet, me idenë vet që ta ndërtojë kombin në mënyrë sa më të kompletuar. Pra unë them unë Rilinda City përjetoj si një mozaik kombëtar që kanë realizuar të njëjtën pikturë, të njëjtën qëllim. Dhe jo vetëm, edhe Aleksandër Savre Drenova Azdreni, ku thot në poezinë e tij që më pas kaloi të jetë edhe himni kombëtar shqiptar pa rreth flamurit të përbashkuar me një fjalë, me një qëllim. Pra ideja është të jemi një dhe duke i lënë të gjitha efektet, qofshin ato fetare, qofshin ato politike, qofshin ato, por të mblidhen për një ideal edhe më në fund arrin ajo për të cilën edhe u realizua edhe ideali i tyre. Shumë e vërtet, në fakt mua më vjen mirë sepse e shoh me sa pasion në fakt edhe flisni edhe për Rilindasit edhe për historinë. Por tani do duhet të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të rikthehemi sërish për të vazhduar diskutimin. Jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar bisedën kaq të këndshme që e kemi sigurisht për të folur edhe për ditën më të rëndësishme të shqiptarëve, ditën e alfabetit. Xhemi kishe diçka për të thënë sepse tiksa bisedonin. Desha emra i përmendi disa fakte Samir kur jemi të një drejtimi edhe kështu e plotësojmë dhe ndihmojmë kemi frekuencat e njëjta. Po, përmendi domethënë veprën e parë shqipe, dokumentet të cilat janë shumë të hershme, edhe njerëzit e mendojnë pse për shembull kemi shkrime aq të hershme. Ka edhe më të hershme se këto. Domethënë, mendohet që dokumentet e shqipes ka shumë më të hershme se sa ne që i mësojmë në shkollë, ka shkrime pra shumë më të hershme, por megjithatë nuk është se ne kemi, të themi, të institucionalizuar shumë kërkimin shkencor edhe kërkimin në fakte. Nuk Për shembull nuk punohet shumë në aspekt gjuhësor dhe kjo është një nga arsyet pse ne kemi vonesë. 1908 neve si gjuhë lasht indo-evropiane na gjen me një alfabet shumë vonë. Shumë e hershme si gjuhë, po shumë vonë e ka alfabetin. Cila ka qenë arsyeja? Rilindasit, prapë do këtheni të dhe fati madh që emision. Rilindasit kanë qenë shumë të vetëdijshëm në këtë aspekt, fati madh që ata pra bëjnë unifikimin e gjuhës shqipe me që përmende vitin 1908, po mos të ishin Rilindasit, pra ne edhe mbase ndoshta do kishim gjelur pa një alfabet. Po, nuk e di për këta do kishim vetë pa një alfabet, po besoj që do kishim, po do kishim dashur që të ishte shumë i më hershëm. Arsyet që përmendi emra që ta kanë vepruar jashtë të gjithë këto Rilindas, ka qenë, i ka kushtëzuar edhe shtypshkronja, sepse në Shqipëri, mendoj që ka qenë njëra që funksioni ti nuk ka qenë gjitha që të themi në përmasat sa duke kishin dashur në atë kohë që të ishte, edhe shumë shpejt është mbyllur e njëta. Edhe shtyp shkronjat pra i kanë kushtëzuar që të shpërndahen në përbotë edhe të botojnë, se për ndryshe nuk do kishin mundësi që të botonin. Edhe në Shqipëri ka qenë një qarkullonte një fjalinë atë kohë që kush iki fundit t'i fik dritat, që ende vazhdojnë që të qarkulloj. Pra kanë qenë, ose Naimi që ka shkruar ato vjershat idilike për pse e lini më më dhenë, mos e lini më më dhenë, e kështu me radhë, ka qenë një dyndje e madhe e njerëzve. Edhe mendoj që intelektualet shqiptari ka kushtëzuar shtyp shkronja shkrimi botimi që ka qenë shumë jetik për atë kohë sepse për ndryshe ne do kishim libra shqip. Mendoj se pavarësisht se janë shkruar me alfabete të ndryshme, ne sërish baza ka qenë e për afër, do me thënë, ne jemi kuptuar paka shumë, nuk është se kemi qenë shumë jashta konceptet. Edhe këtu, në fakt, shihet të Rilindasit se sa kanë pas dëshiren e zjarët, sepse të gjithë kanë pas atë dhe dashurin brenda vetës, duke u unisur prej të vargjet e tyre, pra, nuk kemi... Kanë edukuar me vargje. Absolutisht. Nuk kemi as edhe një të vetëm Rilindas i cili nuk ja ka kushtuar të pakta një poezi gjuhës shqipe. Dhe kjo këtu na jep të kuptojmë se sa kanë qenë atë dhe dashës, sa kanë qenë njerës të përkushtuar në aspektin kombëtar, pra për të lënë shkrimin, leximin, kulturën, dhe jo vetëm për të ruajtur me një pasion të jashtëzakonshëm gjuhën shqipe. Mjedën e kemi thot për mbi za që lëshon bilbili, gjuha shqipe më shungullon, për mbi erë që mjep zymili pa da zemrën më ngushlon. Ndërkombe tjera, ndërdhena tjera, ku e shkoj jetën tash samot, veç për ty mre zemrën mjera, e prej malit dhe erdhilat. Na imi pas taj e kemi se gjuha shqipe sa e bukur, sa e ëmbël, sa me vlerë, sa e lirë, sa e gjëre. Pas taj e kemi fishtën, i cili thot në poezin e ti, gjuha shqipe, po ashtu, dhe më dhe e kemi, se cili Rilindas ka një poezi,
por si kanga e zogut verës që vallëzon blerim të prillit, por si angli fladierës që lëngjitet trëndafil. Shife, secili ka një varg i cili e na jep të kuptojmë që ata burra, ata intelektual, ata njerëz të vetëdijshëm në aspektin kombëtar, dhe për të na bërë ta kuptojmë rëndësinë, peshën jo vetëm të shkronjave, por peshën e gjuhës që ne kemi. Kjo është, mendoj se, pasuria më e madhe për ne që e gëzojmë ditëve të sotme. Edhe të mje do më të ndalimi pak, që ka qenë një që është marrë me qështjet fonetike me specifikat e gjitha shkronjave, për shembull, dhe ka marrë pjesë në seminare jashtë a vendin të natë kodë, me thënë që i ka trajtuar gjuhën, dhe është marrë me sende shumë specifike, me veçoritë e shkronjave. Kur jemi të alfabeti, duhet të theksoj se për mua Mjeda është i veçantë, si intelektual, si Rilinda, si për shkakun se ka propozuar edhe një alfabet që disa nga gjuhëtarët mendojnë se do t'i përshtatej më shumë normës së Shqipes, që çdo tingull ka një grafem, çdo shkronjë ka një grafem, me atë parim është bërë, një shkronjë, një grafem, dhe ashtu si... Në me thënë, këtu shtojmë se Mjeda ka propozuar një alfabet që këto shkronja që janë bigrame ose bigrafe, që për shembull sh, gj, ka propozuar që të shkruen me shenja diakritike, me ato shenja sipër që janë, që ti përshtaten pra normës deri në fund, që mos ketë dy shkronja që përbëjnë një tingull ose një grafem, po të jetë më e lehtë edhe për shkrim, edhe për edhe tash ti përmbahet standardit të Shqipes më shumë. Po megjithatë nuk ka kaluar. Po jemi të kënaqur me këtë alfabet që kemi, pavarësisht se disa gjuhëtarë mendojnë se bigramet janë emeta e gjuhës shqipe, disa mendojnë se bash këto shkronja tregojnë për lashtësinë. Mirë që ma kujtove Mjedën, edhe mirë që i kujtove digramat ose palatalet në gjuhën shqipe, pikrisht në këtë drejtim, pra është kontributi shumë i madh i Mjedës, sepse nëse marrim mesharin e gjumbuzukut për ta kuptuar të themi ecurinë e gjuhës, me që gjuha është një mjet i lëvizshëm, ajo bën ecuri brenda kohës, në mesharin e gjumbuzukut gjuhën gjuha, fjala gjuha është e shkruar gluha, në munges të digramit, pra në munges të palatalave, të themi gjëth që janë. Edhe, pra ndaj, na jep të kuptojmë që edhe me unifikimin e gjuhës letrare standarde shqipe kur vim, aja vjen duke ardhër dhe duke u përsosër, një gjë nuk duhet haruar dhe nuk duhet përjashtuar këtu se ajka të themi, ajo thelbi kryesor i gjuhës shqipe është gjuha gegë. Pra, gegnishtja. Dialekti, po. Dialekti geg, dhe shta të them. Dhe, pa dyshim që mirë po, në një konferencë akademike, si që është, pra, dita e kongresit drejtshkrimit të gjuhës shqipe, e cili ka ndodhur në vitin 1972 në Tiran, pjesë marrës diku 50 delegat qofshin nga të gjitha hapsirat, nga të gjitha trevat, pra, vinë në përfundim për të ardhur deri tek ideja tek normativa e gjuhës Shqipe, ose të themi unifikimi i gjuhës letrare standarde Shqipe, që sot mësohet edhe në për shkollat fillore të mesme, në për universitete e kështu me radhë. Dhe këtu unë duhet të potencoj një gjë shumë të rëndësishme, sepse ne si mësimdhënës dhe jo vetëm, pra qofshin edhe të drejtimeve të tjera, është mirë që ne të krijojmë kulturën e komunikimit, është mirë që ne të krijojmë kulturë të shkrimit akademik, të mësojmë që të mos bëjnë gabime, drejt shkrimore të shkruajnë pastër, bukur, drejt dhe pa gabime, sepse për të shikuar kulturën e thellë të një popullit, ne duhet të shikojmë në gramatikën e atij populli. Gramatika e gjuhës shqipe është tejet e pasur, është mjaft e pasur, pra me pjesë të ligjeratës, duke filluar prej të emri, mbiemri, përemri, numri, trajta, gjinia, rasat, pjesëzat, lidhëzat, pasthirmat, foljet, kohët e foljes e kështu me radhë, pra është një gramatikë e jashtëzakonshme, e pasur sa i përket leksemave, pra
Gjuha shqipe është një gjuhë burimore, do me thonë, edhe fjalët burimore shqipe janë gjithandej që disa nga ato është fjala besa, që vetëm në gjuhën shqipe fjala besë ekziston dhe asnjë gjuhë tjetër nuk e ka, pa me pa diskutim, nëse e marrim në gjuhën maqedone e kemi zbor dhe nuk e kemi besë, po është fjalë që në gjuhën shqipe nuk përshtatet, po edhe në gjuhë të tjera, pra për bën një komparacion mes gjuhëve të tjera. Për shembull, disa në gramatikat gjuhëve të tjera nuk kemi rasa, ndërsa gjuha shqipe ka 5 rasa. Ajo është specifikon, turqishtja nuk ka rasa fare, gjini gramatikore. E kështu me radhë, këto duhet të them që gjuha shqipe përveç alfabetit saj që është i pasur me 36 fonema, me 36 shkronja, ose me 36 margaritar të gjuhës shqipe, të arta e të bukura që i kemi. Zdo menë se gjithmonë e kur përmendim alfabetin, në asocion gjithmonë themi i gjuhës shqipe. Diçka e bukur, apo në fundit, kretë kemi qenë pjesë atyre programeve të cilat i ka përgatit mësuesi ose mësuesi e gjuhës shqipe. Edhe i pasioni i madh, i fjakt, i vjershave për të dalë. Me që temën e kemi, se ne undalim pak më shumë të historiku, temën e kemi si e festojmë. Edhe në këtu në fakt desha edhe që të kthehem, sepse e di normal ju keni edhe ti Xhemi ke qenë në shkollë, domethënë ke qenë mësuese në shkollë, emra ti je gjithashtu edhe tash mësues në shkollë. Edhe këtu desha të kthehem në fakt edhe sa rëndësi jepet edhe manastirit si qytet, duke qenë se atje është historia e alfabetit ton. A duhet të jepet edhe më shumë rëndësi si qytet, po gjithashtu edhe shtëpisë së alfabetit, sepse ti Xhemi e përmende që mbasi është lënë pak pas dore edhe shtëpia e alfabetit. Unë teksa bisedonim edhe jashtë, unë e përmenda që do me thënë në shkollë nuk mbaj mend që të kemi shku ta vizitojmë shtëpinë e alfabetit, të ketë një organizim që të shkojmë ta vizitojmë shtëpinë e alfabetit. Kemi shkuar në privat ose kemi qënë ndoshta disa nxënës të zgjedhur që kanë shkuar për ndonjë rast për ta vizituar shtëpinë e alfabetit. Edhe e shofë edhe sot që nuk bëhet shumë nga të gjitha shkollat. Duhet të futet në program, detyrimisht, sepse në program mendoj se kanë vizita institucione. Aktivitetet të ndryshme. Edhe besoj se duhet të futet, po edhe nëse nuk është, do me thanë, duhet të... Me çdo kush, se cili profesor, se cili arsimtar, mësues i gjuhës shqipe, duhet t'i dërgojnë. Të marrë iniciativë, t'i dërgojnë, t'i njoftojnë pra me vendin se ku është bë themelimi i alfabetit të gjuhës shqipe. Sepse aty thash që brenda kanë qenë rilinda, se ka qenë fishta, ka qenë mjeda, kanë qenë... Gjenin e kemi arruar, prandaj kemi, edhe është një emocion shumë i jashtëzakonshëm. Shpesher në ka ndodhë që ta vizitojmë, unë bilis... Edhe janë aty në fakt, edhe këto... Absolut, figurat ndodhë në brenda. Unë shpesh herë kam vizituar me nëzënësit, me kolektive në këshumë radhe, dhe do t'ishte mirë, ja Xhemi e cekuj që gjdo mësin dhe nës, të është mirë që ti dërgoje, ti njëftoje me historinë me vendin. Edhe tjetra, për shemull, emra që më pengon, kove të fundit, për shemull, si ku nuk e ka peshen që duhet 28 nëntori në shkolla, se ne në shpi nuk e festojnë, për shemull, si fest, po... 22 nëntori, ti nuk është se i kushtohet shumë rëndësi. Me gjithmonë ka qenë hall me mua, sepse unë vazhdimisht duke interpretuar poezi edhe krijoj atë skenën time. Mënyra se si ne festojmë 22 dhe 28 nëntorin është me vjersha, mendoj se është pak më e begat se krejt tjerat, për shkak nuk kemi një frazë për me thënë se e gëzosh këtë ditë, poezi, këngë kushtuar alfabetit e kështu me radhë. Edhe mendoj që ajo që desha ta them, vjershat të cilat i përzgjedhin, që kohëve të fundit u duken shumë, si më thënë, folk patriotike këto vjersha të rilindas u duken shumë pa funksion, nuk u duken moderne, që jo shumë gabim, sepse vjeshat që i mësojnë sot në përshkollë dhe që i thonë me rastin e këtyre festave, shumë shpesh nuk e din kush është autori, nuk e din kush e ka shkruar atë vjesh, ose e kanë marrë prediku, ose e kanë shpërfityruar autorin, ose nuk e ka kontekstin për shembull, se ti nuk mund të marrish një vjesh për kompjuterin dhe ta lexosh për 22 nëntor. Shumë e vërtet, në fakt, edhe këto vjershat janë edhe shumë bazike. Edhe qeshin fëmijët, që është e vërteta. Kjo të regonë se nuk e bëjmë rolin e tukë e sa duhet. Me që ti djallin e ke klasa e pari, mësove një poezi? Po, ka mësuar që është e vërteta. Po, pa tjetër. Ai mëson thuaj se çdo javë nga një vjersh, edhe në shkollën ku mëson, kam përgatitur edhe programin. Bile ishte një vjersh që ishte pakës më e vështirë për Bojkenin, u sfidua kësaj rade, ishte një vjersh e Aleksander Gjuvanit për gjuhën shqipe. Edhe e mësoj, pa tjetër, po nuk është që e din shumë rëndësine kësaj dite, po besoj se një dit
si mami vetë dhe ai do ta di. Do ta di sigurisht. Po prapë do unë në fakt desha që të fokusohemi te kjo pjesa se si e festojmë, sepse vërtet duhet të jepet më shumë rëndësi, ju e përmendët, domethënë që edhe kohëve të fundit nuk po jepet atë shumë rëndësi, sidomos 28 nëntori gjen prap ka domethënë ka valle, ka virsha, recitime, është më po, është më mbase zgjohet ai patriotizmi kur i shohim flamujt e diçka, por 22-shi është më duket pak i lën anash dhe unë në fakt e kam biseduar edhe me fëmijët të cilët i kam në familje që e kanë ditë që është çfarë është 22 nëntori, është dita e alfabetit dhe aq, domethënë nuk din asgjë më shumë. Është vërtet. Shqipëria për shembull deri si vjet, edhe këtë fakt në fakt desha po ta përmend po. Programin e festave kombëtare në Maqedoni. Sepse e din që është ditë feste, ama Kosova me Sardinë ende nuk e ka si festë kombëtare, megjithatë duhet të kemi informacion po. Ama po Shqipëria në fakt për herë të parë ne jemi më të përparuar në këtë aspekt. Po se na ka rënë përgjigje se pak më shumë me që ka ndodhur në Maqedoni. Po kjo nuk do të thotë se janë të përjashtuar, se për shembull pak vizita bëhen këtu në përgjithësi në shtëpinë alfabetit edhe për shqiptarëve se është po ai alfabet si për shqiptarët e Kosovës, si për shqiptarët kudo që jetojnë edhe në diasporën shqiptare, do kisha thënë që duhet të ketë organizime edhe ta kujtojmë si datë. Thash se gjithçka lind prej te fjala dhe fjala përbohet nga shkronjat, gërmat ose Margaritaret e gjuhës shqipe, se ne dhe fjallën alfabet e kemi, nuk e kemi shqipe, se e kanë quajtur abeces shqiptare, më thënë duhet jetë dita abeces shqiptare, jo... Dita alfabetit, o? Po, tani do të shkëputem e përsëri për një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të rikthehemi, mbasi mund të flasim pak edhe për pjesën e gjuhës, se si të ruhet gjuha, atë që edhe në fakt edhe emra e përmendi. Qëndroni me ne. Jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar me bisedën, që përsëri po e them, një bisedë mjaft e këndshme sepse siç duket i kam zgjetur edhe persona të duhur, në fakt jeni persona të duhur për të biseduar për këtë. Unë tash dua të fokusohem pak te ajo pjesa se si ta ruajmë gjuhën, për shkak se emrat i e përmendë, domethënë se sa e bukur është dhe sa e rëndësishme sigurisht është për ta ruajtur gjuhën. Çfarë duhet të bëjmë, ku jemi duke shkuar, në cilën rrugë jemi duke shkuar për sa i përket edhe ruajtjes së gjuhës së pastër shqipe? Gjuha ruhet aq ku shkruhet, thuhet një thonjë kështu e rimuar. Unë po flas tash nga përvoja, me që në përditshmëri kam punë me nxënësit edhe gjuha duhet të ketë një kujdes të jashtëzakonshëm edhe në shkrimin e saj, por edhe në të folurit dhe në artikulimin e fjalëve. Si ta ruajmë? Nëse ne nuk ushtrojmë një kujdes të veçantë ndaj fjalëve tona burimore shqipe, nëse vetë... Që kanë kushtuar rilinda, se që kanë shkuar shumë pasër, janë përket të pasër. Edhe para prakisht e ceka se pra dialekti geg është gjuha shqipe. Shumica e shkrimtarave, pra të rilindasve, kanë folur gjuhën gege. Pra ndaj, ndoshta ndonjëherë, jo ndoshta, po shpesh herë na bën kompleks gjuha standarde letrare shqipe dhe ndihemi inferior sikur nga një mes kur flasi një gjuhë letrare standarde shqipe dhe deshtëm apo jo ajo sepse ne jetojmë në një vend ku folet gjuha po mendoj dialekti geg dhe deshtëm apo jo ne kthehemi prap te gjuha zona në të cilën ne jetojmë shembol nëse marim strugën jugore, flet një toskërishte. Nëse marim, për shembol, qytetet të ndryshmet e ja të marim manastirin, ose të marim qytetin e Prespas, gjithashtu ka një toskërishte të kuluar. Të marim qytetet e tjera, për shembol, Tetovën, Gostivarin, ata kanë një gjegërishte, dhe më thanë, jemi dëshmitar. Me gjitha të... Dialektet janë pasurie shqipe. Dialektet janë pasurie gjuhës shqipe, edhe duhet ru ruajtur me një pasion të jashtëzakonshëm, me një fanatizëm, me një xhelozi shumë të madhe, sepse thash që ajo edhe e ka shtruar rrugën për të ardhur deri tek alfabeti i gjuhës shqipe. Megjithatë, unë porosis gjithmonë nxënësi që të përdorin fjalë sa më burimore shqipe, të mos përdorin neologjizma, fjalë të gjuhëve të tjera. Jemi dëshmitar që fëmijët i përdorin shumë fjalë të anglizmat në fakt. Angleze i përdorin dhe kjo gjë nuk është shumë e admirueshme nga ana ime si arsimtari i gjuhës shqipe, por edhe besoj se edhe nga të tjerët. Dhe jo vetëm edhe fëmijët të cilët kanë shkuar në mërgim
takoj shumë, kur shkoj në vizit në për familjet shqiptare, nuk them që nuk i kushtoj rëndësi gjuhës shqipe, por ka shumë nga ata të cilët ndihen inferiore dhe nuk flasin gjuhën e bukur, të pastër, të lirë, të bukur që e kemi ne, pra asimilohen në një farë forme në atë gjuhë të cilën kanë shkuar, prioritet për parësi duhet të ketë gjuha shqipe. Në të folur, në të shkruar dhe të kenë kujdes edhe në drejtshkrimin e saj, në krijimin e fjalës, pra të themi të grafikës, të shkronjës, të kenë kujdes kur ta shkruajnë atë, sepse aty edhe, do me thënë, shihet vlera edhe pesha që ka gjuha shqipe. Pa diskutim, pajtojmë me emrën që thotë që dialektet janë pasuri e Shqipes dhe duhet i ruajmë. Ka gjutarë të cilët përpiqen që të bëjnë fjalorët e gegnishte, se këta gegët i dhërohen kur themi gegërishte. Gegnishte. Mehmet Elezi është një gjutarë që i vetëm ka bërë disa fjalorë, me më shumë fjalë se sa ka alfabeti unifikuar Shqip, i vetëm, pra ka bërë punën e një akademie. Kur jemi këtu, duhet të theksoj se ne kemi akademi të cilat meren me gjuhën, kemi gjutarë, kemi këshill ndër akademik, dhe kjo është për të vënë theksi këtu, sepse nuk po arrin të meren vesh për shumë gjëra të cilat kanë të bëjnë me gjuhën. Për shembull, këta të Akademisë së Tiranës thonë që këta kosovarët duan të na e fshatarizojnë gjuhën, debatet të tipit që kanë eskaluar, nuk janë më brenda normave të komunikimit, por janë jashtë. Dhe këtu e shet ndasi që janë krijuar, sidomos kove të fundit, pyetjen e ke shumë të mirë si ta ruajmë gjuhën, pasi mendoj se është kohë kritike për gjuhën në përgjithësi. Ne nuk jemi nga popujt shumë të mëdhenj dhe nuk kemi luksin që ti kemi dy dialekte, ashtu siç pretendojnë që mund të bëhet një gjuhë e re duke marrë për bazë gegërishten, sepse mendojnë se kur është unifikuar gjuha i kanë hyrë ndër hak gegërishtes. Mbase është e vërtet, por megjithatë jemi popull i vogël dhe nuk kemi luksin që të kemi për bazë dy dialekte dhe dy gjuhë. Pavarësisht që ndarjen gjeografike e kemi pakës interesant dhe Shqipëria është ndoshta i vetmi vend që thot Katarea që kufizohet me vetë vetën. Duhet të kontribuojmë se cili që ta ruajmë atë gjuhë për të cilën jemi marrë vesh një herë për gjithmonë. Dërisa nuk ka ndonjë ndryshim në, si me ta, në nuanca, nuk e di nëse ka ndryshime të cilat mund të merren parasysh dhe më vonë të zbatohen. Po, me gjitha të edhim që tani për tani akademit nuk funksionojnë, nuk arrin të gjenë një gjuhë komunikimi. Edhim po ashtu se në Lëvizje po qarkullojnë libra me poezi e të tjerë të cilat kam për bazë gegërishtën, shkruajnë në gjuhën gege, po dhe atë kur e shkruajnë nuk është se e shkruajnë sakt. Prandaj më bëhet qejfi që Mehmet Elezi ka bërë fjalorët të cilat mund të konsultohen dhe të shohin se nëse unë vendos të shkruaj gegërishte, shkruaj gegërishte deri në fund, dhe nuk i përzi ta bëjmë mishmash gjuhën. Të jetë një gegërishte e pastër. Të jetë një gjuhë dialekt e përzier, një mishmash. Kështu që si ta ruajmë gjuhën është të interesohemi për gjuhën, ta shkruajmë drejt dhe sakt gjuhën, të mësojmë për të, sepse përdosja e gjuhës së pari ndodh nga ne si individ, mund të jemi gjithkohës ta ruajmë dhe patjetër duke u nisur nga vetja. Po, është e vërtet. Edhe kështu që bëj thirrje për gjithë arsimtarët, për gjithë individet, se sot secili mund ta shkarkojë aplikacionin e fjalorit edhe ta ketë në telefonin e tij saj edhe të përpiqet që sa më pak të gabojë, të mësoj secilën ditë nga një fjalë. Sigurisht, besoj thirrja duhet të jetë edhe për institucionet tona, që në fakt në shumë raste edhe përdhoset, le të themi, gjuha shqipe. Kjo mbase e bën politike, pastaj janë çështje të tjera, por që mbase thirrja duhet të jetë pak më e gjerë edhe në këtë aspekt, sepse në fakt edhe kjo është një mënyrë për ta ruajtur gjuhën. Unë ju falenderoj shumë për gjithë këtë bisedë, domethënë kaq të mirë, kaq të ëmbël, edhe shumë informacione në fakt edhe ndatë, edhe për sa i përket edhe historikut të alfabetit të gjuhës shqipe, kështu që faleminderit shumë që ishit në redaksi. Faleminderit juve. Faleminderit. Të dashur shikues, këtu do ta mbyllim redaksin, e së bashku do qihemi në redaksin e radhës të shtunën tjetër, ndërsa me këtë rast unë dua që të gjithë shqiptarve t'ju uroj festat e nëntorit, festat të cilat janë festat më të përzemërta, le të themi, muaj më i përzemërt për të gjithë shqiptarët, t'ju uroj sigurisht ditën e alfabetit, por gjithashtu edhe 28 nëntorin, e besoj që duhet ta mendojmë që të jemi të gjithë të bashkuar, jo vetëm në nëntor, por për gjithmonë. Kështu që ju uroj një pasdite të këndshme e bashkëmirupafshim.